Ose më qenë i ri. Po fillimisht më kam prit keq, një pjesë e madhe e kamermonave më ka rrej, sepse më kanë thonë këti i ri që po dojnë ty, edhe kam menu që është ke punë jam hajgore. Po s'kam hek dorë asnjëherë derisa ata i kom bind se unë e kam këtë punë për e me, pse jam i ri. Dhe sot është një fat i madh dhe është më çudit që shumë kom mujt me pas këtë bagazh kaq të madh video incizimeve. Sa i kem blet deri tash e sa? Afërsisht. Deri sot jam në afër 18.000 orë. Para 3 vjetë nga pas 2000 deri 3000 orë, po tash fundi i na rëndësy më shumë popull edhe na kanë thirrë vetë mu edhe në stretin, në stret tonë na kanë thirrë kamermanët ndryshme, na kanë afru incizime të ndryshme, njerëz privat që kanë bu incizime ndryshme. Po, sot kam marrëdhënie shumë mira, raporte shumë mira me që ata kamermanët që më kanë rreh. Tash Po, disa besoj. vite, sepse tash janë ata e kanë ditë që është adresa është e ju një më sinqert në jam në Stret Plavës, edhe ata janë të kënaqur me punën tonë edhe ki bashkëpunim me ta. E sa to realisht janë pamje të vështira. A i ke pas vështirë një në fillim se?